Buzëqesh pak o njeri i mirë. Buzëqesh qiltër, pa ironi të shtirë. Kemi halle shumë e kemi maraz, por njerëzit duam t'i shohin për herë buza gaz. Nuk kushton asgjë, ti e ke provuar. Buzëqesh pra, përse rri sforcuar. Kur të mbetet hatri apo ke ndonjë shqetësim, buzëqeshja jote në fytyrë të ngrit. Me miqtë, shoqërinë apo familjen kur takohesh, ti nuk buzëqesh, por vetëm ti ta ankohesh. Mërzitesh, bërtet, acarohesh me femrat, dhe ti harron që buzëqeshja afron zemrat. Një thënie profetike duhet ta dëgjosh. Buzëqeshja, miku im, është vërtet lëmosh. Ndaj uroj që gjithmoni lumtur të jesh. Kur të qesh buza, shpirti të buzëqesh.